Menaxhimi i pandemisë dhe zhvillimi ekonomik janë dy pikat kyçe të programit qeverisës të miratuar të premtën në mbledhjen e qeverisë. Ndër zotimet kryesore të qeverisë Kurti janë vettingu në drejtësi, reformimi i sistemit arsimor dhe mbështetja e fermerve dhe personave që janë në skemën sociale. Ekzekutivi ka vendosur që si pjesë të këtij programi të ngritet edhe padi kundër Serbisë për krime lufte, për të cilën dha detaje vetë kryeministri në konferencën për media. Do t'ju njoftojmë kur do t'i kemi të qarta fatet e këtyre përgatitjeve që janë përgatitje gjigande, sepse një rast i tillë as nuk guzon, as nuk mundet, as nuk duhet të humbet në gjykatën ndërkombëtare drejtësisë. Pra, përgatitjet duhet të jenë teje të mëdha në shumë aspekte, e përveç tjera lidhen edhe me Institutin për hulumtimin e krimeve të kryera gjatë luftës. Themi kështu sepse nuk janë vetëm krimet luftës, janë edhe krime kundër njerëzimit dhe krimi i gjenocidit. I pyetur për garancinë e mbrojtjes në liri të ishkrerve të UÇK-s që po akuzohen në Hagë, Kurti dhe arsyet pse qeveria s'mund ta bëj dhe s'mund të kërkoj as nga shtetet fqinje. Nuk mund të kërkoj unë nga Kroacia për garanci. Tash, aty ka një proces juridik në të cilën ata që janë në burg i kanë mbrojtës të tyre ligjor të cilët e udhëheqin mbrojtje. Pra nuk është shtetin gjyq. Sa i përket dialogut, shefi ekzekutivit tha se Kosova do të shkojë në këtë proces me parime dhe si palje barabart me Serbinë. Ta kemi atë radiografinë e procesit drejtanëshëm dhe mastej me siguri që do të mund kemi të përgatitur me dokumentacionin përkatës për etapën e re, kapitullin e ri të dialogut, por shumë herët për këtë gjë. Nuk kemi nevojë që ne të nxjerrim platformë tash, sepse s'po fillon dialogu në këtë muaj. Pra, do të ishte gabim strategjik nëse ne nxjerrim platformë të dialogut dhe shëndrohemi me atë platformë në shënjestër, edhe legjitimohet trysnia që të filloj do si do e sa më shpejt dialogu. Në votimin e programit qeverisës, abstenoi vetëm ministri serb Goran Rakić, me arsyetimin se ka marrë me vonesë materialin për mbledhjen e qeverisë. Plani i punës së qeverisë do të dërgohet për miratim në kuvendin e Kosovës gjatë javës së ardhshme.